Jo, përshëndetje shqipët e mia, mirë se erdhët te një video e re. Nuk jena të luj, shqipët e mia, loja, po i na hije në TikTok qëtu edhe mi këshyr do meme, qka veç e shkrujta #MemeShqip edhe më qiti plot do meme të mira qëtu. Edhe thash, pse thash me juve, thash mos bëj reaction se kur kum bo reagimet memeve, nuk e di kur u kon, para një viti më do këta, para 2 vjete u kon, kur kum bo video me meme në TikTok, edhe po vazhdojna me memet, shkojna te që ku jena, shqipot e mia, këtu. Veç, ej ti hajta heki që të farë komente, se s'po na do të mi pa komentet neve, s'pe di me bo pak të, po jo. Mira, qështu veç bëne F11 qështu. Edhe po vazhdojna, shqipot e mia, me memet që ku jena këtu në TikTok, shkoj me të parën. Ku këtë vare drita? Ata, Që ta Që ta o budall? Kom shumë u ke. Djem, a shkoj mu lëm që atje? Ngimi, trima, që kjo të pi. Hajde tjetër. Kur vinë mysafir që s'din mu ngi tu pi çaj. Që është kjo? A keni pika një çaj? Po. E tash mas e keni pika një çaj, këtu ja kom futë edhe ka 5, tash e keni ka 6 çaja me një vend, në rasti një spini shkynu. Po ti ju pe argjeshi u sjellësin e Kosovës. Mirë, lek, mirë pasha mija. Çfarë fytyre? Mirë se u këputës. Achtung, Achtung, ich bin Leolda. Entschuldigung, Entschuldigung. A është mëre që kjo ajo, shqipot e mia? A këllëre, a këllëre, na jena Ministria e Këllëreve, a është që kjo mëre? Kosovë ka gjithçka, gjithkush qet akullore. Ama në Florencë na jena Ministria e Akulloreve. Se harrova që ju nuk dini gjermanisht. Se ti e shëtore! Se ti e shëtore në unë qatë se ku me shku sa me shki, ku me shku me shki, se në më në vesh! Se ti e unë qatë! Shëtore se ti e! Se ti e shëtore! Achtung, A jeni bu gati për verë? Nëse jo, hajdeni me mu të solariumi Vjollca Nails për me marrë ngjyrë si çokoladë. Po është zotin që vjen. Shani zot. Po është Po shpirtin e nonës mos e Po, shpirtin e nonës dhe A po jeni vjen. bu gati për verë? Nëse jo, hajdeni me mu të solariumi Vjollca Nails për me marrë ngjyrë si çokoladë. Po është zotin që vjen. Shani zot. Po është zotin që vjen. Po shpirtin e nonës mos Oh, kuku, zot, çfarë meme. Oh, kuku. Kush e kupton, e kupton, kush se kupton, a vje keq, ha? Unë e pe kuptoj shumë mirë, kejt pe kuptoj. A jeni bu gati E musha plot benzin. Po e poshtë 5 euro. Soj qit? 5 euro. A nuk zanë ma shumë kja. Ja, jo, zanë me pos pare po. Të dashura shoqe, ua kam vënë do t'ua vënë, në duke, se sa të madhe kam, karakter. Jo këto. Për duar e ka fëmin, anën tjetër e ka gruan, Edhe të këqyr. edhe thot të ho. Çka thot? Të ho. Ta hojnë, edhe se hetën bile, he? Çka bona më dhona, ku ka bova që me gjithë kështu? Verdammte Scheiße! Ich danke meine Herz explosieren! Nein, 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 nein! Das ist nicht richtig passieren, das ist nicht fair, das ist nicht richtig! Oh mein Gott! Ich bin wirklich geraten! Kabel 1! Sa killa? Sa killa? 75 me syza dhe 75 me syza. Pa syza se Pa di se syza? çka. Pa syza se di se s'qa. Pici dhe Na, qëre ke? Angelina Breshka. Unë as që e kum njoft që po të mia që dam pifqin kush është. Po frikë ku marr vesh, te puna e ku marr vesh më kanë kallzu, që dam pifqi ish i Gilanit edhe ish të po bëjke qështu bën meme. Bën kështu del, a din, bën hajgare për me bo meme, a din. Kjo është Angelina Breshka, e cila rrjedh nga qyteti i Odenzës, Dalimor, pi Skandinavis me pru. Edhe që i thojnë popullat Të vinë për Mars, Mars, s'na lojnë rahat, a bëdin, ama jep snapin, Instagramin, qëto sen, a bëdin, folin. Jo, të vinë për Mars, a bëdin, ja nisin, për shembull me thonë, oj kukull, që si senës. Të pëlqen, a bëdin, Aha. femnës nuk i pëlqen ashtu më Jo, thonë. heq. E në unë! E në unë! Aj, kuku. Kem telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Raptisi. Okej. Ta qisha nonën, ti qyri ropt. Shkon në shkollë se pa të shina unën, honxho, qun sa ba shkon punë se pa të shina unën. Ju kisha lut shqipët e mia kur e ngani qëtë video, ju kisha lut mi ndu ndëgju se se ka qame shumë, me qame me sene. Ju kisha lut kur e këshyrin qëtë videon tem, ju kisha lut mi ndu ndëgju se jo qone shaj, se ju e dini unë jam fre, family friendly, që nuk shonë në për video, ama memët që çfarë do meme që dalin këtu shqipe, na vje keq ama vëroni ndëgju se se, a vëden. Po, peqele A, dhe restaurant. Restaurant më hongër qipsa, më Po, peqele dhe restaurant. Nej pak po, bëma like edhe share Facebook që të fado, se po du me shit viqin. Nej pak po, bëma like edhe share Facebook që të fado, Ah. se po du me shit viqin. Është një moment tjetër kur një uh, kolege sot tha, ka beso tha që edhe ka e gatu i ftarin, tha ma bon burri mos bën zhurmë se më tu flejt. Qu kthema Qu kthema e bukur kudro ty se Është një moment tjetër Ah, kur një uh, kolege sot tha, ka beso tha që edhe ka e gatu i ftarin, tha ma bon burri mos bën zhurmë se më tu flejt. Qu kthema bukën, kodroteti nga veninga. Po më qyrë të natën të të qeshtë të shkoj në shkollë. Në olvish më në burdo? Zezele, o, o, be. Was ist po zëti që mak në kongën? Të hoxha, kudro. Was ist po zëti që mak në kongën? Të hoxha, kudro. Të varë sallon maksimonal internetit. Më lexu që Zoti ka me shiru edhe një prostitut, do me thonë s'ka me vet as shefqetin, as ato, as ato, se kush ka me hinë xhenet, do me thonë mos i nga Ne ne. Pas ke thuar si me zusin, ai që ka hënë në zusin. Zemra jepra jepër ndonjë gyp gyp moj. Jo, jo, po fle gjumë, lëm rehat. Unë s'kam faj shqipe. Si kum qitur në këto meme shqipët e mia, unë veç e kum shkrujt meme shqip, kanë dalë vetë shqipe na vje keq ama që vetë po dalin. Oj, gane po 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 këshurra. Ky është kollomësh far amerikane, po në kollom e, E ku ke marrë këtë? Këto kom marrë në syd. Ku, ku ke marrë qëtë parë? Te pidhi motrës tënde. Je, ja, tani mos përdor. Unë jam i martu më vëlla, edhe këtë femnat aty mas meje bëshin. A po është? Fal. O vëlla, ju Daj, Rebe trusti, kush për të veti? Që që? Daj! Ue daj! Tako je da unë po një t'fala Rikthejmë perlën. Përbërësit e kësaj ëmbëlsire janë 3 kokrra vezë, një gotë vaj, një gotë sheqer, një gotë me miell misri dhe një gotë kos dhe miell gruri. Tani, dhe sodë buke. Unë do t'i bëj, do ta bëj këtë miell me, do ta bëj këtë. Do fillojmë me vezët! Bismillahim! E do ta bëj këtë, qysh do bëj? Aj me Jo, se kam ditëlindjen. Çfarë të bëj më? Kam ditëlindjen. Ke ditëlindjen? Po. Me plasim dy. E ta dish sa Ah, Valla ball gjys njëri është e Mos ta që ka pa thëm. Po pse që që po? Pse le pa thëm? Ka be thirr. Në natën pe këqyri mëse të shtëpia. Vetna, të vete të natën pe këqyri është bajleri lëshut, e shkoj plomi se në unë kam në uqi. Pa cing rën, mirë është. Alla, ka je, ku je, dana. You know how much I sacrificed? Wissen Sie, was ich dafür opfern musste? Vi rendete conto di quanto le ho sacrificato? A di sa muqin e kom hongër? Përshëndetje Radio Kosova. Mirë mëngjesi. Bukur po duken Po qëtë meme. Bile sot e kum po. E sonte për kënë keni ardhë? Keni ardhë për SDK. Rezistin. Prej kushit? Prej sotit. A, po qëre më këto dyja që kanë lujtë e ka finejon për para. Cila po Të pas kanë ndryshu kejt. Un. Kemi ardhur edhe natën e fundit, po, nuk është sa ma bukur. Ajo është simtarja të na kqyrë mos kena sa kësë gojë. Një me beshi për pse pe gjithmonë ku jena konë në shkollë, gjithmonë sa herë që kena hongër në sakëz, a diçka, gjithmonë na ka thonë profesoresha, hek në sakyzin gjithë në nërbanke, i parameno. E hek shmi sakyzin pi gojës edhe në gjithë shmi nërbank, parameno ej. Aj me det ej, çfarë nostalgjie ej. Të këtore. Dashnore. Që dashnore, pisi? Ju lutem, ma lëshoni se kam dhimbje. Oh, kuku për mu. Oh, kuku për mu. Që e mërë këto meme? Nona! Po zemra nonës. Jone që është kësaj? Hajtë që nona? O jo nuk të posh, se kesh në internet. Se ka? Hajtë edhe një herë këse. Që është starë që do? A, fe? O jo zemra jem. A, shdo se pe, a? Hajtë. A, fe? A, shdo se pe, a? O vallaj të knaq. Nuk po du mu Nuk knaq, po du mu knaq, po du me vuj. O vallaj. Mos harroni Mami tu ju qu video tezeve mi kallëzu qysh me qit bakllavën. që në gra. Edhe herë pi kallzoj, që ku ku ma unë që të Hajde, ngamne. Ngamne. E ku mor dy vezë, që një vezë qëllop, Po, e dyta qëllop, mhm, po, po, shumë mirë. E ku mor pak kryp, Aha, e ku mor pak sheqer. mhm. O krye misionin. E ku mor një majt buke, edhe e kum qiq të mrena. E ku mor edhe pak percit, që ku është këto, pak, jo shumë, për shkak me skrise, shkit, e kum qiq pak percit. Po, shipe. E kena kuptu krejt. Po. Mos har Kujde, kujdes në shkup faje. Shka më rrotkari? Shka më palkari? Nik be. U kerr një dosi, peshkeli gosin Ma dorën edhe dhëm të arit, s'kom nevoj me t'pëlqy se ma hot Që jam single dhe se këta që janë lindje. E moj men, kur më kallzoj ke nona të nere, pasuli 2%, pasuli e djalem. Pasul! E shoh shoqin me një shtator para gjimnazit. Aj, kuku. Mos kaj. Mos më kaj, po të thëm, mos më kaj. Kryt nalt, trenore. A jeni mirë? Mirë jemi. A jeni gjallë në rahat? Krejt mirë. Qa ka të re? Qa ka me pas kur ti nuk je sa het. Hajde besha. Jetë një kur ka ronë mend, kur ka lind fëmija në spital dhe qatë sekond që ka lind fëmija në spital, ju ka shkru veçan prej babës. Kërkujna nuk i ka ronë mend. Unë jam rrit në për shkollat Kosovës, kur më ka shkru emri babës Ymer Avdiu, emri nanës kur s'm ka dal. Hiç kur s'm ka dal, vetëm emri babës, s'ma ka njoft nanën së prind. Ta që një fshatë në Oh, kuku. O kuku shipe breshem të po, o zot i madh, o zot çfarë meme, o çfarë meme, këto kanë meme 2024 të shipe, amo kanë faj, s'o që kum pas përcjell meme për para, s'kum përcjell shumë, po nejse shumë kanë forta. Aho, tani kje fjala pse, dikush ka pas thënë edhe stërjes po se Kur zysha thot pse mendon që përgjigjja është jo. pse, po për këtë pse, ë, është një rrugë e gjatë. Ju uroj shëndet e jetë. Diçka njëri ma ka i përmas, ba ma ka bo, e tash unë jam nervozu, ku thon mo, mo, mo. A apet ma ka bo, e unë jam nervozu të një ku thot qifsha nonën. Shumë mirë i pas ke thonë. A, shipe, që ky shumë mirë e pas ka bo. Shumë, shumë, shumë mirë. Ka njëri ma ka i përmas. Ku të shkosh ti më të shifsha kurvën? O zot ça më gjeti mua, o zot ça më gjeti mua. Ajo do të shifsha jo! Shi s'do me ik, shi, shi s'do me ik. Ku të shkosh? Ku çohem në mëngjes, kush pin kafe, unë kafe s'pi, po një gotë raki e çaj. Ta nxoft frymën. Ku ku sa ti mall. O që këtë kush është be kë Shefqet Hoxha s'di çka është. Hoxh po po shi që është hoxha mo shumë meme po dalin me qëta. Frymën ta nxoft çaj e bie. Ku çohem Me ja bo testin e inteligjencës dhe e kom çu në Gjilan, ja ka bo Sevdije Jashari Ramadani dhe IQ-ja i ka dalë 131. Dhe ku e di një mizë, unë kish hi këtu vz, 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 të më sill, edhe e kam shumë seriously, e kam nxjerr uzin, edhe kam gjujt tri herë uzi, ja këtu në laminat, për me rrok mizën. Edhe ato vajzat pak u frigun. Me ja Ah! Bravo! Mizën e ka gjujt me uzi Averi. Bravo! Sa herë në ditë ha bukë? Rikthejmë perlë. Tre herë. Në mëngjes ha një hamburger, në drekë të shkoqe që nga gatuar mami dhe në darkë kos. Sa herë në ditë? Faja, faja, faja. She give me so so, po s'mi pa to to, kur e kom don dorë, s'kom kontroll o. Është atë. O po mirë, o, u ta qifsha në avirën e nonës ta Faja. Ka që ky strategi Ku ku Qka është ky strategi Kur i e mendon që plaku ka plakën për me më Sa mirë, sa mirë, u afru ka dole, pa e 2 metra edhe të një gotë, edhe durën që kaq, ka dole, afru, ja mirë, sa mirë, qysh thove, tha, kur të më ka qi nonën, bum, 6 metra kum shku zhag për tuke. Ti, ti ishe bulosh! Ti, ka të bje një policin për litë më përpara, a din? Se nonën së kaq, s'mundesh me shtyre policin për nonën ta qisha! Kripa si piperia me ame si sheqer. Kripa si piperia. Doktor, më ka, më ka ikur truri. Do ta gjej. Ku ta gjej? Unë e dua se s'benka. Po ç'a të bëj? Ka ik truni shife. Që ka dalë pikrez edhe ka ecë. Ku me di ka e ka therë. Shiko poshtë krevatit, shiko te dollapi, shiko nëpër cepa që s'të shko mendja. Doktor, Qiti paret, ministër, qiti paret, menjëherë. Të A do klima, a do kështu që do? Qysh do? Qysh do? Ta ta prish fytyrën ma magat. Qiti po Dure. 200 lek nuk i dua fare. A. E capito? Capito? E 200 lek. Dure. Ja, po. Pak pa i mu tha, tha ku qoni be njoni, a njoni më mësoj sa sa mësoj. Tha, tha ku gjithë të thonë tha, tha ku qoni. Tha, a më kuja qoni tha atje. Se hak Shko ndreqe gojën. Qara veshi ndreqe. A ka pa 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 kishe unë pa pa flas diçka. Desni besi mos sa mos allki t'i qin Edhe dekni të era në Mos e Ah, shipe. Më tut pak. Qëre shipe? Kaka. Ja rip snopin asaj qikës teknikës. Ha, va, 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 shumë ju tut shipe. Ma unë mërë të me shkë Sho Oh, oh, oh. Masi ja shitëm tokat babës, o ami da, bre. Ta halli ke! Qa buti ke, o qi? Mami të mbërtit se nuk e kam pastru shpinë ashtu si që pëlqen, but I'm just a girl. Sharot! O qif sharot, qa muti ke? O qif sharot, o mund, o shurr! O shqipësejn, o vdek që shalla! Shoqja kur të plaket duke e qu strik sa të snap. Ah. Nuk e di si dën femna dynjaja. Si më shet mami kur i them jo, pra punë të shpis. Mund më bjerë mu një burrë o zemër, unë jam si Griselda Blanco, Unë kur të edhe martohem. i fut i fus dajakun burrit, ja shkul flokët edhe veshët, kështu. A, va, me va, sa va, fuqi va, të va. kem. Mhm. Arben! Ta qiftë Arbeni në unë. Arben! Ta Ti a je mirë, që ki burrin fëmijët dhe, a jeni këtë mirë? Qysh jeni, a jeni mirë? Mirë, mirë, jo qysh jeni? Mirë, qysh jeni jo? Mirë, mirë, që jo, a jeni mirë? Mirë, jo qysh jeni? O, o, këj shikjem fal. Ku je? Që të lutë së së go, okej, knaqë. Ndërkohë unë te perva... Oh, kuku. Atë Feride një mund Ron. me përvjel që të bazend. Ua do më la troftej Xhemile se qull na bona. O dreqoj Feride ata thojt i honë, se thojt s'kan lonë. Boll marrë Xhemile për ty si pelje bon. Mes me mujt me... O, apet. Nalë se duhet më koni me tot. Pa lo që Po i sholla në... Rokët llafi për kanter, ai se laki që rrit ton ditën në gaming Ka center. se se jetën këna më jam nëzia. Habibi, kam të hakari! Unë do të Unë do të Farë në botë. Ah, qëri këta. Vallaj nuk lejna, për besë Se këtu ka vampira. Vallaj se ka këtu vampira. Vallaj nuk lejna. Masi u ktheva prej shkolle me 11 nisha. Po bash, do khe mos kam. Mos ka. Po ta familja khe mos kam ti. Po mos ka pshër këto. Që që po të thëmë? Ai plaki masi ja kena vjedh kallamoqat me shok. Me bo me zafet që ato. Që ma ka prish kallamoqin, livadin ma ka bo truk, pa ta shkërë gjatë një nuk e një. Ajo është koli, ajo hajvan, ai nuk osoj me njeri. Ma përpara blema një lahut, si me ble Fortnite-in e mi prish trunin tënd. Që vit gjenerata ju në atë ku baskijat me bëthi këputshëm. Edhe u ardhe një qike dhe i ka thonë, Po. a den shoqës vet e bleva Aha, dafterin. aha. Edhe thot kjo ku i ke marrë paret, Po. ja bën kjo e kum shit telefonin. Aha. Po shpes do të bëll fore e mirë të koka vis po muj me kjesë. Edhe u ardhe një Jetu vdek për gjumë shura në mes natës. Një drejt për drejt, kemi të ftuar Shefki! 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 Se të të si që jam dhe si Shampunin e tri herë. Unë shpet të flet! Po rejnë? Po flet! Flet! Po flet! Me s'më ketë për ma Unë Ata të shpis të prit me u martu ndërkone. Jumping on the bed, one falls down, bumps inside. Mama called the doctor, doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Unë masi e roka vllon shpull pak si shumë. Çu shkum, çu, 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 shkum, çu. Ha! Ku e një? Alo, aga Remzia, jetë. Edhe desha mi fol, Ten, ten, ten. i kom faqet si mol, Tam tam, e kom belin e hol. tam tam, Do me plasi tri tol, ma e mira në qytet veç Gucci Dior. tam tam. Edhe de Ai kështu e për Një drek familjare normale në Shqipëri çdo 2 minuta. Gjia vesh me profesor kjo kështu. Ko, O po, çka po njera sheh? është lukat. Ose këtë qyte për jashtë, ose unë dola për jashtë, ose qëta ma vini një knauf, di me katë. Pse qa pi pengon këti qa kum veshun, e? O, dhe në folën kjo. Zhvendosem. Ani vesh edhe ky s'ka nevojë shumë i hap syt. Ku të qoj sit, ku E asa e ke bë sa një trasë e zezë. Hajde qoqa që për jashtë, profesor. E në te motre jonë mloj ato pak, se i ke qita, i ke bë në fush i ke qita. Ani te mos i hap syt me më këqyrë mu, çka po të pengon ty? S'ki e fejtej, s'ki e fejtej. Apo këto si me kon fabrik mishi, apo? Ka. Iko maj. Vllavi Burimit me nofkën. Iko ti? Lionel Messi. Qysh, Messi live in Miratoc. Miligona me elefantin. Shikoni deri në fund lot. Thuj të hongsha loq. Këtë më i qike, ta prefsha me Ajo plaka kur të bëhet top ndasën. Ta hëngsha me dhome, sa to. O, ma thej që ke, ue, o, ho, ho, Ku ko në unë ndjallë, ku ka ik, bë, se t'lash, o, ma thej. Veç mja bom. Une, pa juve, ju më rrit, ju më vesh, ju kum bo juve, e tash jo, po këqyni maqina unë në mua. E no, my friend, don't teach me se Besoj viti tjetër të e merrni seriozisht shkollën ndërkohë na. Ka shku në punë. E ta ma dhrishi u mos. Mile. Hajt zemër tash një kompliment që më bën mu ni femën. Po mëre? Kur, qysh se kështë parku kerrin? Qe, pa kompliment për femën. Para me na shqiptarët me kop kinez. Ej nuse, apo ma qet një çaj, çajin me limon, edhe dy Zakonisht jam shqiptar nuk din shumë me, me hi muhabet. Çka? Na nuk di na me hin muhabet. Jo, motre, me pas ke gabim. No, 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 e pas ke gabim. Edhe babi ka thonë kitë jena të Kamenicës. Kej Jo. Kosova jena të Kamenicës. Jo, ne s'jam e Kamenicës. Je, je, edhe te je Kamenicës. Mos më shti tash më ta lidh grosht. Pe bojmë helaq autobusin. Ani çlirimtare e Kamenicës jam. Ka ka çfa flo, ka. Nduket na dy jem bo po njëni tjetrin. Kur po shkojmë në Ulqin? O suxhuke, o suxhuke, o Sinqerisht, ë unë menoj që tradhtia falet. Një me po. Jo, valla nuk falet. No, nuk falet. Jo, hide! Po e që që ko keme me fëmiva, po e sa penxhere rrypjen e po ti regji për thërrëm. Sinq Syla, ju, o kuku, o syl, e, po, kuku, ti ki traktoj, o sylo! Syl! Shiko emrin apo je Jalla shofer, jalla, ku je tu i shkue? E, po, me qetësi e... Kur u maru e kena di, që kjo rrugë ka me pru vdekje. Ka me pru katastrofë. Unë e urdzova. Për të tinja thoj kastravec. Ka vet. Edhe njerë, edhe njerë. Ka vet. Ka vec? Ajo është lesbike, mor dja, mor burr. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Dhe Unë jam Floriani. E unë jam O po dallë, më së më me kish. Unë me shok nort mësim. Në që të ke jashtë profesori Shari. Okej, mundohna. U qyqe, u pshurra. Ka po t'fola Murati. Ha, po më ka kallzu a gjamus. Kush ka kallzu? A gjamus. Cili mus? Qa shtatrus. Qa si matru? Shkolla po djeget profa, jashtë si pas alfabetit. Nuk kom ndjenja me ndjet, jam keti pa shpirt. Amerikane, ane, italiane, braziliane, asru. Nëse do të hidhnit një bombë qia rropt në një vullkan aktiv, Një gjo jetë, ja shife. Që ky, që ky i ka shu që aty pe vaqicat të dhatë vërrit. Që ky mu, mu me gjithë aty mbas e hire që. E që ky, që që Ato motra di O, ma thej që ke, ue. Okay, let's go. Okej, do me thonë shqipët e mia që to kene memet Besoj si ju kam pëlqy, e di ka pas pak qome në për e, në video Po ju kisha lutë vënonin dëgjuesit edhe këshyre një video në deri në fund Se kesh diçka në disponim edhe thash pse thash mos ta bëj thash një video Jo, ne thash po në disponim po jam gati të ditën të e, për dit Po aj thash ta bëj një një video ta bëj ti bëj reaction meme në TikTok edhe pse moti s'kum bo Bile këtë ide ma japi e ndisi se e pash një video të ndisit e. Thash pse thash mos ta bëj edhe në një reagim të memeve që shtu të njëjtë si Endisi që e ka bo. Edhe pse Endisi vëlla që 7 muj pi bjen gati s'ka qit video, po të kisha lutë Endis vëllavi jem nuk e di e të po këtë video a jove qose të po këtë video. Të kisha thonë vëllavi jem ktheu me video se kejt jena të t'lyp për mu rikthy në Youtube, e, me t'i këshyr video do me thonë qysh i ke pas për para. Ju kisha të këshmi lutë mu kthy në Youtube Endis se vallaj po na mungon. So në shqipët e mija Endisin e kam shok shumë shok të mirë edhe pi thom le të kthehet me video se vallaj po na mungon. Po ju shqipët e mija mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe edhe kalofshit mirë shqipët e mija. Ciao.